Isha Alibea, nuk e di në farë mënyrë me thonjza apo pa thonjza, mund të themi filloi lufta. Në fakt, Andi ka nisur me debatet e ashtë pra mbledhja e sot me grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ashtu si kurse në fakt parashikoj përsa kohë që tem e diskutimeve të ditës sot me do t'ishte situata brënda Partisë Demokratike, që gjithse si palët dhe deputetët i një qenë të ndarë në mendime nga njëri tjetëri. Në fakt, në fjallon e ti, pra le themi që mbledhjen e ka hapur Zoti Berisha, ndërsa ka deklaruar se Zoti Alibea i duhet të japë dorëheqjen pasi ka paditur në gjykat Partinë Demokratike referuar ankimimit që Zoti Alibea i ka bërë në gjykatën e apelit për vendimin e datës 25 mars të gjyqtarit Agron Zhukri, i cili në fakt i dorëzoi Selin Blu komisionit të rithemelimit, ndërsa po ashtu në fjalën e tij ndër të tjera Zoti Berisha ka deklaruar se përbashkimi i Partisë Demokratike ka patur vështirësi, por ekziston një vullnet i gjerë si në bazë ashtu edhe tek deputetët për çfarë këtë periudhë shpreh Zoti Berisha, duke lënë të nën kuptohet se procesi për zgjedhje dhe kuvendin e datës 30 prill do të vijojë nga ana e komisionit të rithemelimit, pra nuk ka një hap pas nga ana e tyre, ndërsa ka deklaruar se duheshin bërë hapa pas në këtë drejtim, sa i përket Zotit Alibeaj, i cili ndonë se, le themi, është shkarkuar nga kuventi i datës 11 dhjetor, ka vijuar që qëndroj në krye të grupit parlamentar të Partisë Demokratike me pëlqim të komisionit të rithemelimit, ndërsa ka deklaruar sa i përket Lulzim Bashës se një njeri dhe dorëheqjen iku dhe si pasoj e kësaj dorëheqja është pasuar nga një zinxhir ngjarje, i mbartë me vete të vërteta të hidhura si dosjen ruse, për shembull, e ka përmendur Zoti Berisha në mbledhjen e ditës së sotme. Unë e kam mohuar vetë, por dolën gabim të dhëna që kisha unë, ka deklaruar Zoti Berisha referuar dosjes ruse për Lulzim Bashën. Por ka edhe një gjë tjetër, ka deklaruar ai pas një tagër, Alibea i padit i Partinë Demokratike në gjykat, një proces që demokratët e kanë pranuar, ndërsa ka akuzuar edhe një ambasadoren amerikane Yuri Kim se ka bërë presion në qytet. Në fakt, kjo ishte fjala e Zotit Berisha, ndërsa sa i përket Zotit Alibea, ai ka deklaruar se është në detyrën e tij dhe se nuk do të rrihet nga detyra në fakt që kanë Partinë Demokratike si kryetar i grupit parlamentar të saj, ndërsa sa i përket çështjes së gjykatës është shprehur se nuk është një vendim i formën së prerë dhe se është i palishëm. Ndërsa ka deklaruar se beson se apeli do të zhbëj vendimin e gjykatës, pra një gjyqtari që është në konflikt interesi dhe në shkelje të ligjit është shprehur Alibea, ndërsa një koment ka patur në fakt edhe për le të themi marrjen e dorëzim të selisë së Partisë Demokratike nga komisioni i rithemelimit, duke deklaruar se Sali Berisha pushtoi selin pasi nuk ka kohë dhe se do që të rishet si triumfator. Ndërkohë në këto momente Zoti Alibeaj vion me fjalën e tij, pra ashtu sikurse theksova, Zoti Alibeaj ka deklaruar se pavarësisht qëndrimit të Zotit Berisha se duhet të hiqet edhe si kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike për vetë faktin se ka paditur në gjykat këtë forcë politike, Zoti Alibeaj ka deklaruar se nuk do të rishet pasi është në detyrën e tij. Mbetet për të parë se cilët do të jenë deputetët nëse ato të rithemelimit do të bashkojnë kërkesën e tyre me Zotin Berisha që Zoti Alibea të rishet nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike që duket në fakt se po mbart diskutimin dhe debatin kryesor me Zotin Berisha. Po Andi? Ju kuptoj dhe dakord, i gjithë diskutimi është që bashkohet Partia Demokratike, nëse dhe qëndrimi i grupit parlamentar është i rëndësishëm. Po janë diçka më shumë se 50 deputet. Okej, nga komisioni i rithemelimit mund të themi rreth 15 deputet. E rëndësishme është dakord qëndrimi i Zotit Alibe dhe Zotit Berisha mund mos pushen, le të themi, por qëndrimi dhe pjesë më të madhe deputetëve, le të themi grupi parlamentar që ka qenë drejtimin e Zotit Bashë deri sa ishte kryetar është më i madh, po varet edhe qëndrimi i gjithë secilit për Zotin Berisha, pra se duket gjithsesi e çuditshme dhe nuk duket sigur si do përfundojë kjo histori.
Andi Njëzhi është e sigur që grupi parlamentari Partisë Demokratike nuk është i unifikuar në qëndrimin e ti. Nga një anë janë deputetët që bëjnë pjesë në Komisionin e Rithemelimit, cilët në fakt deklarojnë se ka një vullnet në bazë për të bashkuar Partia Demokratike dhe se tashmë është e qartë që shumica e përket Komisionit të Rithemelimit të drejtuar nga Sali Berisha, nga anë tjetër është grupi parlamentar që deri në këto momente nuk i është bashkuar Komisionit të Rithemelimit, por që gjithsesi mbetet po ashtu i ndarë në mendimet që ka një pjesë e deputetëve të kryesuar, le themi kështu, nga zoti Ali Behaj, si Gazmend Bardhi, Oriola Pampuri, Agron Çakmarka, që ditën e sotme nuk ka qenë pjesë e mbledhjes, deklarohen në fakt se edhe zoti Berisha duhet bëj patjetër një hap pas dhe të tërhiqet nga gara për kreun e Partisë Demokratike në mënyrë që demokratët të bashkohen, pasi me këtë të fundit të non grata Partia Demokratike do të izolohet nga partnerët strategjik, ndërsa janë një pjesë deputetësh të tjerë, të cilët ndonse nuk janë pozicionuar krahas zotit Berisha, e shohin si le themi të tepërt largimin e tij nga grupi parlamentar dhe se deklarojnë se debati duhet bëhet edhe me Berishën të përfshirë në këtë në pjesën e diskutimeve. Por ato janë ende të pavendosur nëse zoti Berisha duhet apo jo të kandidohet për kryetarin e Partisë Demokratike. Mbetet të shohim edhe ditën e sotme shëndrimet e tyre. Po, Andi? Faleminderit, Danila.